Тобто то імпортує внук мене за ним. Pas një periude të gjatë kohore disa vjeçare të mbylljes së debatit sa i përket zgjerimit. Fjalimi Junckerit ishte me peshë të veçantë duke pas parasysh se ishte i njëjti person i cili me të marrë funksionin e të parit të Komisionit Evropian mbylli debatin mbi zgjerimin, sepse në vitin 2014 konfirmoi se gjatë mandatit të tij 5 vjeçar nuk do ketë antare të reja të Bashkimit Evropian. Ja, po ketë një strategi historike të zgjerimit të BE-s të grafuar nga Bashkimi Evropian në vitin 2006 dhe të tërë të drejtë e kundu shumë në ambicion se se kjo e vitin 2010. Prej mes tjera shqina të rohë në Kosova e në në kështë shpallu në Bashkimi, dhe Komisioni Evropian të ashtë se statusi në Kosovës për Bashkimin Evropian duhet të jetë legalisht dhe politikisht i qartë. Unë nuk kuptoj se pa qartësi në qëtimit e bëhe se nuk e statusi në Kosovës, i din të ashtë arsyet dhe nuk ka në mëjtë të pejë dhe të arsyet. Pra ndaj edhe një rezultat në dhëtët svidullës, sepse është svidë si që ta dhe që nga Shqipra, nuk po të isha zyrtarë Kosovës, nuk dhe isha e si duhet se shparë të vetroja, a du me ta fitura për jo. Një po kemi këtu panelistët të cilën janë në të tjerën se unë për të formën për të qëtë.